Coca-Cola bën 20 vjet në Shqipëri. Askujt më parë në vitet e izoluarat vendit tonë nuk mund t'i shkonte në mendje të provonte një shije të veçantë, që në fakt shumë shtetet e tjera perëndimore e kishin në stilin e jetës së tyre. Viti 94 i solli për të parë shqiptarëve një produkt me cilin të ndanin drekat e darkat, apo edhe kohën me njëri tjetrin. Drejtoria menaxhuese e Coca-Colës në Shqipëri, Kristina Buzi, kujton vitet e para të investimit të kompanisë në vendin tonë. Në një konferencë me rastin e 20 vjetorit të themelimit të Coca-Colës, ajo tha se fillimisht Shqipëria, i kujtoi se sa me fat ishte që nuk ishte lindur në një vend me diktaturë, por i solli ndërmendje edhe shumë vlera që vendet europiane duket se i kanë humbur. Vent'anni dopo siamo qua a raccontare questa. Kur mbërrita për herë të parë në Shqipëri, mendova se sa me fat jemi që nuk lidhem në një vend pa diktaturë. Por pash edhe disa vlera të tjera, siç është bujaria e madhe e njerëzve këtu, që ne i kemi harruar. Jemi krenar që kemi qëndër të parët që investuam në ato vite këtu. I ardhur posaçërisht për këtë event, presidenti Coca-Colas International, Ahmet Bozer, tha se në të ardhmen kompania do të rrisë investimet në Shqipëri. Ne jemi krenar për arritjet e qëndrueshme dhe në rritje të kompanisë sonë në treg. Kemi plane ambicioze në të ardhmen. Investimi i Coca-Colas në Shqipëri solli shumë gjëra, një markë të rëndësishme botërore, vende të reja punësi dhe një kompani e cila investon dhe sjell çdo vit kontributën në ekonomi. Por suksesi ynë këtu nuk do të ishte pa mbështetjen që na ka dhënë konsumatori. E pikërisht për këtë ne synojmë që në të ardhmen të zgjerohemi sa më shumë dhe të bashkëpunojmë më ngushtë me komunitetet lokale. 20 vjetori nuk është një pikë mbërritje, por një pikë fillimi drejt fazës së ardhshme. Coca-Cola ka një projekt ambicioz për 5 vitet që vijnë, të dyfishoj prodhimin. Kur Coca-Cola mbriti në Shqipëri në vitin 94, ishte një fabrikë ndërtuar në 83 ditë dhe vetëm me 20 punonjës. Por në këtë 20 vjetor investimet i kanë kaluar 50 milion dollarët. Tashmë ajo vjen me një tjetër projekt që quhet 100%. Ai synon mbulimin e të gjithë hartës së vendit me shpërndarjen e produkteve të Coca-Colës.